Janari në qytetin tim, kështu titullohet ekspozita fotografike në formatin e një konkursi mes të rinjve që kanë pasion fotografin. Përmes kësaj veprimtarie të organizuar nga Qendra Rinore Sarandë erdhën pamjet dimërore të qytetit që ofron jetë dhe frymëzim edhe për destinës turistike të verës. Specialistja për rinin Claudia Sinani thotë se përmes syve të rinjve dhe lentes së celularit të tyre erdhi Saranda e Janarit në këndvështrimin artistik të rinjve. Sipas saj, Qendra Rinore po shndron në një shtëpi të moshave rinore, ku marrin hov pasionet dhe realizohet socializimi i tyre. Ideja e kësaj ekspozite ka qenë që të shpalosnim Sarandën, qytetin tonë, në një muaj si janari. Gjithmonë janari ka patur atë përkufizimin që është një muaj gjatë, pas festave, një muaj i heshtur, dhe ideja ishte që të rinjtë të tregojnë nëpërmjet lentes aparatit të tyre fotografik jetën dhe përditshmërinë e qytetit të Sarandës. Pra Saranda është e bukur jo vetëm gjatë sezonit të verës, por gjatë gjithë vitit. Ka qenë një numër i konsiderueshëm të rinj, kishim dy grupe. Një grup ndihmoi me pjesën e dekorimit të qendrës, që t'i qëndronim tematikës fotografisë, pra për të bërë diçka të këndshme. Dhe grupi tjetër që u angazhua me pjesën e fotografive që sollën për të bërë pjesëmarrës të këtij konkursi. Gjë më e rëndësishme është pjesa që të rinjt, po më saktë kanë mirëpritur krah hapur idenë e një qendre rinore në qytetin e Sarandës dhe po rritet interesi tyre për të qenë pjesë e kësaj qendre, për të socializuar, për të marrë pjesë në aktivitetet të ndryshme, për të dhënë kontributin e tyre në komunitet. Disa risi të reja që ne kemi, që të rinjtë kanë kërkuar edhe më herët, është pjesa e kinemas, ku së bashku mblidhemi për të bërë aktivitete si filma, karaoke, ose aktivitetet të ndryshme që ata kanë dëshirë. Zhvillimi i podcasteve është një risi dhe mundësi tjetër që kjo qendër ofron për të përfshirë të rinj në këtë zhanër të ri në fushën e komunikimit. Risia tjetër është edhe podcasti, ka qenë nga dëshirat më të mëdha të rinjve, pasi dhe ata kanë kuriozitetin e tyre për ta provuar si një zhanër të ri të komunikimit, apo se si podcasti funksionon në tërësinë e vet. Pjesë e organizimit të ekspozitës fotografike Janari qytetit tim u bën me eksperiencën e tyre dhe vullnetarët francezë, të cilët përfshihen në kuadër të projektit për te barierave, që kanë me Bashkinë e Sarandës. Unë jam Manoli, vullnetare franceze. Mendoj se ky aktivitet është shumë i mirë për të gjithë, të rinj dhe të vjetër, për të zhvuluar sa më shumë qytet. Jam Tanja, ky aktivitet është shumë i rëndësishëm, veçanërisht për të rinjtë e Sarandës. Është e rëndësishme të bëhen aktivitete të tilla për kulturën, por edhe për gjithçka tjetër. Me fotografitë e tyra të dorëzuara për konkursin Janari qytetit tim, të rinjtë e përfshirë zbuluan bukurinë e fshehur, kulturën dhe përditshmërinë e qytetit të Sarandës, në pamje dhe përjetime dimërore. Pavarësisht çmimeve që u dhan për autorët e fotove më të spikatura, të gjithë pjesëmarrësit i ndjen të vlerësuar për kreativitetin dhe angazhimin e treguar. Secili prej tyre nëpërmjet lentes së aparatit të tyre fotografik u bë provë të vërtetës se arti bashkon, frymëzon dhe dokumenton identitetin e një qyteti si Saranda.